Ne jemi rritur si gjenerat që e kemi pas një ligjerus, një mësus dhe një njeri cili na ka bërë të fort me dijen që ka pas. Nëse do të shkruaja tash për Art Ben Xhaferin, një shkrim do të titulloja Liria më parë, Liria para pushtetit. Pse e them kështu? E kam përjetuar vet njeriu bashkë me Partinë Demokratike Shqiptare dikur në vitin 99 bashkë me Menduhin, vujtjen e se cilit prej nesh në Kosovë. Ju para se gjithash e dini vujtjen ton, por nuk e dini vujtjen shpirtnore. Nuk e dini se qa është pafuqia njeriut kur është në pikën e dëshprimit të vujtjes dhe në atë që quhet vdekje duke ecur. Ju mund të thoni që Liria në Kosovë e ka emrin NATO. Mund të thoni që Liria në Kosovë e ka emrin UÇK. Nuk mund të quhet Liria në Kosovë pa atë që quhet mendim, gjithashtu fuqi dhe dashamirësi, vllazni dhe potencë politike dhe intelektuale të vitit 99 që e kam pas dy liderët e Partisë Demokratike Shqiptare. Dhe asnjë liri në Kosovë nuk do të quhej pa përgatitjen e lirisë në vendin e quajtur Maqedoni. Dhe ku të gjithë janë përgatitur që të kthehen dhe ta përjetojnë lirinë e vërtetë. Prandaj them që njeriu që nuk e ka dashur pushtetin, e ka dashur lirinë. Për arsye se lirinë para së gjithash e ka pa prioritet të jetuarit, kurse pushtetin ju ka lënë të gjithë atyre që dëshirojnë me mediokritetin e tyre. Po mundohem që ta përshkruaj, për arsye se mund të flas për Art Ben Xhaferin me javë, dhe nuk ka shkronjë që nuk i kam lexuar dhe nuk kam pas asnjëherë rastin që nuk i kam zgurgulluar syt që ta dëgjoj ligjërimin dhe potencën e tij intelektuale. Por po them që Art Ben Xhaferi pushtetin nuk e ka pas me vullnet. E ka pas rrugën e lirisë që të vijë në pushtet që atë të bëj ose t'ja bëj të tjerëve më të lehtë jetën dhe ta shijojnë me shumë liri. Patriotizmi është relativ. Për dikë, barazohet vetëm me kapin e pushkës, për tjetërin paraqet angazhimin konkret, material ose financiar, për të tretin simbolika e flamurit është fillimi dhe mbarimi, për të katërtin patriotizm është ofrimi i një libri, i një filmi, dhe i një mendimi. Nuk besoj që e keni të lehtë të dalloni se ku është Art Ben Xhaferi këtu. Të ne, tash, suksesi dhe arritura nuk e kanë as më të voglin ndërlidhje me intelektuale. Edhe me keq, suksesi personal shpesh është në proporcion të shdrejt me ndikimin intelektual. Të sukses shëm janë ata që nuk dinë nuk mund të ndikojnë intelektualisht në përshpejtimin e zhvillimit shoqëror dhe anasjelltës. Kultura, arti, shkenca, pra mendimi dhe bukura janë të përgjasa përballë yryshit të mediokritetit. Çe prej udhëtimeve të tij të lodhshme me Fiat 126 në relacionin Prishtinë të Top, në fillimin e vitit 90, pastaj me betejat institucionale, angazhimin politik në luftën e Kosovës dhe atë të Maqedonisë e tjera angazhime, Art Ben Xhaferi ishte shëndruar në udhëhec të transformimit të realitetit shoqëror dhe politik të shqiptarve kudo që jetoj. Çfarë do të ndodhte sikur Art Ben Xhaferi të ishte marrë vetëm me shkrimet gjatë 20 vjetëve të fundit? Do të kishim
veprat nivelit ndërkombëtar në shkenca sociale dhe në etikë sociale. Dhe një pozitë shumë të pafavorshme politike të shqiptarëve të Maqedonisë dhe të Kosovës. Bile edhe të shqiptarëve të Shqipërisë për që kanë vujtur për një potencë të mendimit intelektual. Njeriu i përgjithshëm, Arben Xhaferi, e sakrifikoi karrierën intelektuale për atë të intelektualit publik shqiptar. Se sa do të vlerësohet kjo në tarmen, nuk ka asnjë lidhje me të, por me vedijen dhe moralin e atyre për cilët e bëri sakrificën. Në shoqëri ku s'ndon rregulli, intelektuali publik është nxit i debatit shoqëror dhe ka ndikim në analizimin ideor të proceseve të rëndësishme. Në shoqërit me probleme të mëdha si që në tonat, intelektuali publik është një udhëhec universal shoqëror dhe politik me ndikim praktik dhe ekzekutiv përveç atij ideor. Të bësh intelektual publik i një populli të vogël dhe të pazhvilluar gjithmonë është vendim me peshë historike. Në raste të tilla, kërkesa e jashtme, grupet caktuara shoqërore, momentet historike përputhen me potencialin dhe ndjenjen e përgjegjësisë së mbrojtshme të individit. Është udhkryqi më fundamental i një intelektuali kur ai shndërrohet në intelektual publik dhe politik. Fatkeqësia e vendeve si Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia është se vlerësimi i rolit të intelektualit publik është i lidhur ngushtë me ndryshimet politike. Ka ndodhur me intelektualet publik në Kosovë, në Shqipëri, ndodhi edhe me Arben Xhaferin, i cili ishte pris i pushtetit moral të shqiptarëve kudo që kanë jetuar. Originaliteti dhe thellësia do të kujtohen si karakteristike mendimit xhaferian. Nuk e tham rastësisht se për të folur për një koncept xhaferian, qoftë publik, qoftë politik, qoftë intelektual, është kulmi i një pushteti intelektual. Por besoni që ai njeri e ka pasur. Prandaj tham me plot zemrën mendimin xhaferian. Efektshmëria e aparatit të tij argumentues për çështjet më delikate shoqërore mbështetet në kombinimin e qasjes filozofike me shfrytëzimin e informatave të përditësuara. Ai e ka dashur Platonin, e ka dashur Aristotelin, e ka dashur Nietzschen, e ka dashur Freudin, i shpjegonte shqiptarët dhe raportet e tyre me Maqedonasit, me serbet, me Ballkanin dhe Evropën përmes këtyre të mëdhenjve intelektual. Lexuesit e eseve të tij filozofike për kulturën, religionin, pushtetin, kombet, globalizmin, identitetin, ndryshimet geostrategjike e të tjera do të kenë krijuar ndjenjen e krenarisë për pasjen e një intelektuali publik shqiptar i cili mund të kontribonte lokalisht në debatet e zhvilluara globalisht. Është me katë që ato nuk janë përmbledhur dhe përkthyer në gjuhë huaja, por kanë mbetur venda vetëm brenda arealit shqiptar dhe ato janë ende në shqiptarin tim dhe presin një dëshirë politike për të bërë ajo. Në rrethana normale, çdo periudhë kohore e krijon gjeneratën e vet të intelektualëve të rëndësishëm publik. Pastaj me gradualitet bëhet ndryshimi i saj me gjeneratën pasuese. Të shqiptarët, deformitetet strukturale në zhvillimet shoqërore e kanë pamundësuar këtë. Kemi individ që e kanë mbajtur peshën për gjithë. Prandaj, dhem shumë vdekja e Arben Xhaferit. Këtë për fund, desha, ta them kombinimin e intelektualit dhe debatit intelektual dhe guximin politik. Ajo që ju nuk e keni vërejtur, une flas me ndjenjen time, ju jeni ndoshta shumica për ju qytetar, antar të PDSH-s, apo ndonjë parti e tjetër. Por në botën shqiptare, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni,
ne nuk kemi njeri që ka një pushtet moral mbi të keqen. Ne nuk kemi një mendim që ka gjithashtu mendim potent që e fiton betejën me mediokritetin. Por me gjithatë, mund të thirreni gjithmonë në një njeri që gjithmonë e ka pas pushtetin moral mbi të paditurit. Por nuk është pse a e ka humbur pushtetin pse ka qenë i paditur dhe të paditurit e kanë mundur. Jo. A i ka vërtetuar se liria e juaj edhe njeriut është para se cilit pushtet që mund të merë një mediokër. Dhe një mediokër kur nuk e qenë largë pushtetin. E mban derisa e ngulfataj. Unë besoj që porosia e ardhën Gjaferit është që liria është mbi të gjitha. Pushteti i ngulfat të gjitha ta që nuk e dinë se çfarë është liria dhe çfarë është pushteti. Faleminderit.